na mbron veç demokracia. Prandaj qytetarët e Kosovës duhet me u rebelu në qëtë plan, domethënë. Shohim se po duket filloi edhe numërimi i pjesëmarrjes në seancë, prezant pra të pranishëm 64. Votimit janë 64 deputet të pranishëm, nuk janë 56 deputet të pranishëm. Sipas vetëm ta konfirmojmë edhe njerë nga atëherë edhe sipas monitorit që e keni përpara, 64 deputet janë të pranishëm. Në këtë rast po i ftoj deputetët të cilët nuk janë të pranishëm që të vinë në seancë, sepse edhe aktgjykimet e gjykatës kushtetuese kërkojnë prezencën e tyre. Konstatoj se kemi kvorum të mjaftueshëm për procedim. Fillojmë me pikën e vetme të rendit të punës për këtë seancë, zgjedhja e presidentit të Republikës së Kosovës. Më lejoni fillimisht t'i adresoj disa sqarime të rëndësishme. Sipas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese në rastin numër KO 29/11, lidhur me votimin në kuvend, në pikën 85 thuhet: Gjykata vren se lidhur me numrin e votave që kërkohet për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës, neni 86.4 i Kushtetutës siguron se presidenti i Republikës së Kosovës do të zgjidhet me të 2/3 e votave të gjithë deputetëve të kuvendit, pra 2/3 e 120 deputetëve, minus ata deputetë të cilët kanë marrë leje nga kryetari i kuvendit dhe kandidati i cili merr 80 ose më shumë vota nga votat të gjithë deputetëve në raundin e parë dhe dytë do të zgjidhet. Ju njoftoj se unë nuk kam marrë asnjë njoftim nga deputetët të cilët sot nuk janë të pranishëm, për arsyet sepse ata mungojnë. Prandaj edhe një herë në cilësinë e kryetares së kuvendit dhe bazuar edhe në aktgjykimet të gjykatës kushtetuese, kërkoj nga deputetët e kuvendit të cilët nuk janë të pranishëm që të vinë në seancën për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës. Po ashtu gjykata i referohet nenit 70 mandatet e deputetëve, Kushtetutës i cili përcakton se deputetët e kuvendit janë përfaqësues të popullit. Për më tepër lidhur me obligimin e tyre si deputet, neni 74 ushtrimi i funksionit i Kushtetutës siguron deputetët e kuvendit Kosovës do të ushtrojnë funksionin e tyre në interesin më të mirë të Republikës së Kosovës dhe sipas Kushtetutës, ligjeve dhe rregullorës së punës së kuvendit. Në këto rrethana, të gjithë 120 deputetët e kuvendit thuhet në aktgjykim duhet të ndjehen të obliguar sipas Kushtetutës, ligjit për deputet, rregullorës së kuvendit dhe kodit të sjelljes të marrin pjesë në seancat plenare të kuvendit dhe të përkrojnë procedurat që parashihen aty, por mbi gjitha një obligim vizavis për njerëzit e Kosovës që i zgjodhen ata. Gjithnjë po i referojmë aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Zgjedhja e presidentit të Kosovës, i cili sipas nenit 83, statusi presidenti është kreu i shtetit dhe përfaqëson unitetin e njerëzve të Republikës Kosovës, është një rëndësie kaq të madhe saqë të gjithë deputetët si përfaqësues të popullit të Kosovës duhet ta konsiderojnë si detyrë kushtetuese të tyre, përveç nëse ju lejohet nga kryetari i kuvendit të mos marrin pjesë në procedurën për zgjedhjen e presidentit siç përcaktohet në nenin 86. Pra, edhe një herë për sqarim. Asnjë nga deputetët e kuvendit të Republikës së Kosovës, të cilët sot nuk janë të pranishëm, nuk kanë marrë leje nga unë, sipas asaj që thuhet në aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, për të munguar në seancën për zgjedhjen e presidentit. Dhe po ashtu as nuk më ka njoftuar për arsyet e mungesës së tyre. Edhe një herë, si kryetare e kuvendit, bazuar në aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, ftoj deputetët të cilët nuk janë të pranishëm në këtë seancë që të vinë dhe t'i përmbahen përgjegjësive kushtetuese. Po votojmë edhe një herë për prezencë. Regjia, ju lutem.
66 deputet janë të pranishëm në këtë seancë, 54 deputet nuk janë të pranishëm në këtë seancë. Unë në këtë rast ftoj që në mbështetje të neni 86 të Kushtetutës Republikës Kosovës, për President të Republikës së Kosovës janë nominuar 2 kandidat, zoti Glauko Njufca dhe zonja Fatmire Mulhaxha Kolçaku. Ftoj përfaqësuesit e propozuesve që para deputetëve të kuvendit të paraqesin arsyetimin për kandidatët e nominuar për president. Së pari le të bëhet prezantimi i kandidatit zotit Glauko Njufca. Zonja Nagakci. Faleminderit të nderuar kryetare e kuvendit, të nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar deputet, të dashur qytetar. Kam nderin e veçantë që sot para jush të prezantoj kandidatin e lëvizjes së vendosje për president të Republikës së Kosovës, zotin Glauko Njufca. Aktualisht zoti Glauko Njufca ushtron detyrën e zëvendës kryeministrit